Meta lë tre porosi para shkarkimit, ja ku t'ja bëri live ftesën për kafe, je i preferuari im. Presidenti Ilir Meta tha sot në komision se nuk kishte nevoj për dëshmimtar, sepse veprimet e ti kanë qënë publike për arsyet përse e kishte shtyr datën e zgjedhjeve dhe kishte anulluar 30 qershorin. Në mbyllje të fjalës së tij, Meta kishte një ftesë për deputetin e Partisë Socialiste, Bashkim Fino, pasi sqaroi se nuk kishte asgjë personale me të. Madje vazhdon të mbetesh i preferuari im. Faleminderit që më dhatë mundësinë të rikthehem në kuvend, një institucion i dashur për mua. Së dyti ju uroj suksese në punën tuaj në të ardhmen. Lidhur me këtë çështje, s'kam nevojë të vi ndonjë dëshmitar, se veprimet e mia kanë qenë publike dhe dëshmitar janë gjithë qytetarët. Nëse ju keni nevojë për ndonjë dokument, institucioni i presidentit është i hapur. E treta, ftoi zotin Fino të vi sa më shpejt në presidencë, të pi një kafe me presidentin, se jo vetëm që s'ka asgjë personale, por vazhdon të mbetet i preferuar. Nga kuvendi ku ishte ulur, presidenti ka marrë përgjigjen e Finos, i cili u shpreh, pa tjetër më. Ndërsa në dalje nga salla e mbledhjes, Fino dhe Meta janë takuar, ku nga afër presidenti është dëgjuar t'i thot Finos, e kisha shqetësi me thënë të drejtën.